Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve teleshikuesve të nderuar të Radio Televizionit Mitrovicës. Përshëndetje drejt për drejt nga studio e Radio Televizionit Mitrovicës. Sot është pra 12 shtator vitit 2009 dhe ja, pas një kohë të them një muje, disa ditë pra, pas një pauze, një pushimit të cilin ne këtu të pra të emisionit Rapsodia Folklorike kemi bërë, e u kthyem sërish pra në Mitrovicë që të realizojmë edhe më tutje pra pjesën e tretë të Rapsodisë Folklorike, pra drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës, pra nga frekuenca e artë 42 pra e televizionit. Si gjithherë, si që kam qenë në këto dy vitet e kaluara edhe këtë sezon, pra unë do t'ju përcjelli pra miku juaj i vjetër, Naser Fejzullahu, pra përmes këtyne frekuencave, përmes frekuencave të televizionit Mitrovicës, munga qendra e nga zemra e Mitrovicës, pra nga soliteri Kosova. Si gjithherë edhe sonte edhe herave tjera dhe çdo të shtune pra do të jetë në emisionet të drejt për drejta, ndërsa reprizimet e emisionet do të jenë të hanave pra nga ora 21, ndërsa emisionet e drejt për drejta nga ora 20:30 minuta pra të Rapsodisë Folklorike. Edhe njerë si gjithherë ta përmendi që i ftoj të gjithë rapsodet, të gjithë individet, të gjithë ata të cilë din të këndojnë Shqip, të cilë të din të bin veglave, pra qiftelis, sharkis dhe instrumenteve të tjera të cilat pra e formojnë harmonin muzikore, pra mos të hezitojnë të na të bëjnë telefon përmes celularit të cilin të gjithë tani me edin 044-146-145 që të marim pjesë në emisionet të Rapsodisë Folklorike. Pse jo, kjo është një kontribut të cilin ky popull shqiptar e meriton. Andaj, ta bëjmë edhe atë që tjetë sa ma hereshme, pra edhe Kosova edhe gjithë Shqiptaria. Kjo është një, ndërsa dyta i ftoj edhe gjithë ata të cilët dëshirojnë të bëjnë reklama apo sponsorime përmes frekuencave tona, të na lajmërojnë përmes marketingut ose përmes celularit 044-146-145 dhe ne do të jemi të gatshëm që të bashkunojmë, pse jo. Me kamerë, si gjithëherë, është Beqa, ndërsa në Mixpult, i cili e transmeton sinjalin deri në Cernush, është Baki, si gjithëherë, i palodhshëm. Përshëndes edhe kolegët e mi, të cilët janë në kodër Cernushës, të cilët e transmetojnë frekuencën 42 UHF të televizionit Mitrovicës në Matan, Kufinit, pra deri në Shqipëri. Përshëndetje Shqipëri, përshëndetje Kosovë, për gjithë, përshëndetje pra edhe njerë të gjithë ata që kapin frekuencën e televizionit Mitrovicës, posaçërisht emisionin Rapsodia Folklorike. Sonte, pra, i kam musafir të mi të nderuar, pra rapsodet nga Vlahia, në krye me Afrimin dhe Nazmin, Afrim Ajzere dhe Nazmi Beku, nëse keni arë në studion e televizionit Mitrovicës. Në përcjellje me harmonik është Safet Peci dhe në ofër meje me qifteli është Sedat Bistrica, nëse keni arë. Afrim, disa fjallë, ti posë që din me kënu, mirar qiftelis e sharkis, din edhe me shkru, je një prej këtu të them në regjion të Mitrovicës, po thonë njere, për njere në regjion të Mitrovicës, një tekst shkruës i kangve shumë i shkëlqyrë, është mendimi jem. Unë e sfarë e përshëndes në emën grupit, gjithë stafin realizus, televizion të Mitrovicës. Ne do të mundohemi që të jarkojmë të dhe shkëmës tonë sa ma mirë, se të tekst shkruës këmë fillu që shkollën fillore, me njësa vargje më strofë ma të pak, atash këmë fillu të shkuj edhe për patriotizm dhe kështë që... Po. Si ka shkuar vera, kjo verë tani me... Po, ka qene bujshme, apo jo? Zdi që më tonë, ashtë, fërtori pak o shtra, po besojmë që... Dhe të ngritit, pra, pa tjetër. Sonte, me siguri, ju keni përgatit një... Tonë disa tekstet mira, të cilë do t'i interpretoni deri në orën 23, ti knaqim për zemët e gjithë atyne që shikojnë. Kemë kongë treja, kemë kongë edhe vjetra, do t'a përshim gjithë rajonë në Kosovës me kongë. Jo vetëm në zonë, po... Pa, nuk dyshaj, nuk dyshaj. Në të mëndohën. Teleshikus të ndëruar, si zakonisht, sonte, pra, rapsodet nga Vlahia do t'i knaqin zemrat e juaja në këtë stin në ditet e shtatorit, ende janë të nxehta, ka nga pak shi me siguri, është pak problematike edhe rryma në për regjione, andaj shpresoj që kjo nuk do të jetë pengesë
për gjithë juve që të na ndjekni pra frekuencën tonë 42 UHF. Mos harroni, na shkruani SMS-a 044-146-145, po ju lutem vetëm SMS-a që kanë një përmbajtje kombëtare, për arsye se do t'jeni musafir këtu. Mos harroj se gjatë dy sezonave të kaluara, po edhe sezonën tretë, së bashku me mua do t'jenë edhe dy kolegët e mi, dy përcjellës të mi, pra është Ramon dhe Sami Vllaia, të cilët do t'jenë të pandashëm pra në udhëtimin tim përmes Rapsodis, në udhëtimin të cilin televizioni Mitrovicës do t'a bëj edhe në këtë sezon. Ju falenderit dhe mirë se keni ardhur në studion e televizionit Mitrovicës. Vazhdojmë me muzikë, qëndroni pranë frekuencave të televizionit Mitrovicës. Oh!
Interpretuam pra rapsatet nga vllaja këtu drejt për drejt nga studio e radio televizionit Mitrovicës. Tani e kemi lajmet, një pjesë e marketingu dhe sërish këtu me pomen të njëjtit rapsat. Mos ndani nga frekuenca tona. Afër rritit një mërje të prashtimes nga drejtimi Mitrovicës, riparan gjamet të pinsur të automedeve, montan gjamet, shet dhe kryen porosi brenda një. U rikthyen sërish këtu në studion e televizionit Mitrovicë për të realizuar pra rapsodin folklorike, pra drejt për drejt këtu nga Mitrovica, nga zemra e Kosovës. Që përkujtoj të teleshikues të nderuar se frekuencën tonë të atë të televizionit Mitrovicës mund të kapni përmes sistemeve kablovike të cilat ju në tërk territorin e Kosovës jeni pra të kyqën. Natyrisht për regionin e Mitrovicës do tjetë pak problematike pas të hënës, pasi që provajderi IPKO-ja nuk e ka futur frekuencën e televizionit Mitrovicën në kanalin të tyne, po shpesoj se dhata do të thojzat të them, pra do të kyqin, po jo mund të kapni pra për mes frekuencës lirë, për mes antenave të juaja, pra televizionit e Mitrovicës. Natyrisht provajderi kujtesa e mbulon dikun 90% të teritorit Kosovës, pra ku e kapin pra frekuencën tonë. Përshëndetje edhe njerë, për të gjithë juve. Pjesa tjetër të cilën ne do të parasetshkojmë edhe me tri këngë tjera është sponsorimi i programit të rapsodisë folklorike. Baki, përkujdese për këtë punë të cilën këtë do të
transmiton. Pra, sponsorët e këtij emisioni janë? Restaurant Freskimi, i cili ndodhet në Shqipol të Mitrovicës, ofër firmës Vali Commerce. Me kapacitet deri në 400 persona, me hapësirë të madhe. Ju përkujtoj se edhe ky sezon pra, do të ketë shumë rrisina, pasi do të kenë edhe rrapsat të cilë të jënë jashtë trevave të Kosovës, pra nga Macedonia, nga Shqipëria dhe nga Malizi, të cilë tani me vetë kanë konfirmuar edhe ardhin e tyne për mes celularit 146-145. Andaj edhe ju e ju thras të gjithve rapsodve, pra email adresa është rapsodiafolklorike@yahoo.com apo 044-146-145 dhe pse jo, pse mos të kontribuim shqiptarisë. Tri këngë të arshme janë për të Burgosurit, kënga e pavarësisë dhe ku po kënon ai zog i fushës. Do t'jen tri këngë të cilët do t'na kënaqin shpirtha ton rapsodet nga vahia.
Jemi dërguar përmes valës, pra përmes 044-146-145. Pra shkojmë me SMS-in e Artan Kuliçi nga Abria, i cili përshëndet të gjithë neve në studion e televizionit Mitrovicës dhe Mosafer. Madje kemi përshëndetje nga Fush Kosova, i cili na përshëndet Bajram Kurti. Përshëndetja radhës është jetoni nga Mitrovica, i cili na përgëzon për emisionin. Kemi i përshëndes Mustafir tuaj dhe ty nëse se bën këngën Mitrovicë në rrejt Elis, sot grupi i Lapit, të cilin i përshëndes nga zemra. Kalojmë tek SMS-i Islam Vlasaliu nga Artane, i cili përshëndes Shaira në studio, si dhe gjithë stafin e televizionit të Mitrovicës. Ju përshëndet Syla nga Trëllabuçi, thot se na knaqet me këta, me emisionet të tila. Kemi një përshëndetje, thot kështu, ju përshëndes juve zotri Naser dhe Musafirët tuaj një kërkesë nëse rapsodet studiot tuaj kanë në reportore të tyre një këngë të presidentit historik. Ju përgëzoj për emisionit, thot Sabriu nga Fush Kosova. Faleminderit Sabri për SMS-in, madhe kemi Limani nga Prekazi, i cili na përshëndet gjithë stafin dhe Musafirët. Ilac Gazhi nga Lumi i Madh përshëndet, po ashtu përmes SMS-it, përmes celular 146-145, mande i kemi aja qeremetin nga Oshlani, cili na thot në vazhdoni se jeni televizioni më i mirë. Shumë përshëndetje për Shahirat Ahmet Gërgjaliu nga Studimja. Kemi një përshëndetje nga Dini Buli Blearti nga Dobërluka e Ushtris. Ilmiu nga Trnavci për një album të cilin e ki përgatit për sezonin Matri, apo dhe. Apo vetëm dhe të shkruesh, dhe të këndojsh, dhe të shkruesh, dhe të këndojsh. Po të ndëgjojmë edhe gjithë, jo vetëm për me zvalve të televizionit Mitrovicës. Do të mundohem të përgatitim edhe një program të ri në teksta kemi, po mirë realizimit të tjernë pak ma shtirë se të folklorës pak ma ndryshe. Po, natyresht, natyresht. E na do të mundohem. Financimi vetana kësi financimi, gjithë po, me kontributorin. Shpesoj se do të del dikush edhe thot prit një penal stop, nuk do një financu vetëm muziken talava apo muziken tjetër, gjanreve tjera, arrektuse, po do të financoj edhe folklorin pak. Ne si televizion mundohemi, financimi ma i madhë është që gjithë rapsodet të marim pjesë këtu drejt për drejt, pra është specifike emisionit rapsodia folklorike që nuk ka emitime, nuk ka playback, është drejt për drejt gjitha. Shpesoj se edhe dikush do të del stop, se tishtë ashtu, besoj që edhe shumë shajra tjerë ishin angazhu, ka dhe test shkrus mirë, është për shumë Nazmi Sadiku, po. është edhe shajri mirë, po është edhe tekst shkrus shumë i mirë, po. E përshëndes. Po, shpesoj se Nazmi do të vjen këto shpejti në studion e televizionit Mitrovicës, pa dyshim. Mirë, televizikus të dëruar, shkojmë tani ora në studion tonë, është 10 pa 20 minuta, ne vazhdojmë me rapsodin, vazhdojmë me folklor, me rapsodet nga Vllahia. Knaqeni me frekuencat tona, mos hezitoni që të na përcjellni, mos hezitoni të knaqoni SMS-a, mos hezitoni të bëni reklama përmes frekuencave tona. Shkojmë.
Dhe shërbim kualitativ, si dhe me muzikë të cilësi së lartë. Parkingu për veturat e juaja është i siguruar. Restaurant Freskimi organizon ndasma, ahengje, syneti, tubime, datlindje dhe shumë tjera. Numrat e kontaktit janë 044-157-320, 049-308-589. Vlen ta vizitoni Restaurant Freskimi. Ajde. Shpesoj se u knaqet me rapsodin, me muzikën, me notat e bukra të cilët interpretojnë këta rapsodet nga vllajia, pra të me të vërtet në këtë natë pak të vranët, them, është stinë e vjeshtes, na sjell ngrohtësi në zemrat e juaja. Mos harroj që me datën 19, sonte një javë, pra të shtunën e ardhshme, musafirët në rapsodin folklorike, rapsodet nga pjesa e Vushtrisë, Izet Beçuku me Ilazi Mjerin me grup, ata do t'jenë pra pjesë rapsodisë folklorike të cilët, edhe ata do t'na interpretojnë natyrisht muzikë të Mirëfillit Shqipe. Shkojmë me SMS-a. Tungë nga Sinani nga Vushtria, i përshëndes dhe ju përzoj për emisionen, pra, kjo është një SMS, mandej kemi përshëndet së ty mas pari tani musafirti, kanë haru, mos t'i harrojnë dëshmoret e lutës, se ishtë ta irmeja shumë tjera. Pra, ju falim dhe që këndoni dëshmoret. Përshëndetje nga Emini Bishi me djalë Arbenin, na ke mundu nguhen asër shumë prapë pra neve shahira dhe shahirave tëngë. Po ishte një kohë e pushimit natyrisht që me dërëtet e kemi meritu edhe në këtu stafi televizionit Mitrovicës. Përshëndetje kini nga Nazmi Beqini nga Bajgori, përshëndet shahirat në studio, mande i kemi SMS-in e radhës nga thot e sati nga Burgu i Dobravës, pra Eroli, Bahria dhe Esati, pra, na përshëndesin të gjithë neve. Kemi, po thot në sërë bëne emisionin ma shpesh, se na knaqet i përshëndetin nga Habib Zeqiri nga Mazgiti. Oshte pa mujshme që të bojnë ma tepër, pra, një emision është drejt për drejt, ndërsa tjetëri është reprezimi këti emisionit të cilën e transmitojnë të shuneve, pra, drejt për drejt. Besim Begu i përshëndet Nazin e Afrimin juroj suksesin të ardhmen, mande i kemi miftarin nga Mitrovica i përshëndes të gjithë mas shumë të Afrimin. Kemi Sali dhe Haki Begu i përshëndesin Nazin dhe kemi SMS-in tjetër nëse nëse është me Shaira drejt për drejt i përshëndes Shaira bashkimin nga Odria e Drenasit mundësisht nëse e këndoj një këngë për Rasim Tiqinin apo për Muj Krasnicin. Misioni është i drejt për drejt, pra. Tani e tutje, gjdoj misioni i drejt për drejt është gjdo të shtune, pra.
Përshëndetje, keni nga Nazi i Bajgorit, si përshëndes Rapsodit nga Vllahia, po sërashisht Sadatin nga Bistrica, ju lumë se jeni shumë të mirë. O ju lumë se në knaqet, thotë Demirin nga Tica. Kemi Kemal Mustafa, e gëzën Mustafa, me dy djemët, i përshëndes Shajirat në studio, pra këtu të cilë ndodhen. Përshëndetje, keni nga Ardionin nga Gadimia, përzaj për e këtë misit të mrekullushum, veç vazhdojnë se jeni të mirë. Kemi SMS-in tjetër të radhës, Nasari i përshëndes Florimin nga Evalia, të gjithë stafin e juaj ju lumë se në knaqet, po ashtu i përshëndes pra edhe gjithë tjertë. Mirë, faleminderit pra për përshëndetet të cilat na dërguat. Para se të shkojmë me rjedhën tjetër të emisionit, shkojmë me pjesën tjetër të sponsorve të tonë, edhe ata jonë. Rektor Fiorentina në Mitrovicë. Te ky dyqan mund të furnizoni me instrumente të ndryshme muzikore si kitara, violina, sintetizera, klarinete, si dhe instrumente të tjera sipas porosisë për të rritur profesionist, si dhe për nxënësa të shkollave muzikore. Po ashtu në këtë dyqan Fiorentina, i cili gjendet në Mitrovicë, mund të furnizoni dhe me pjesë të ndryshme për instrumentet e juaja, tela, kalafona dhe të tjera. Kjo nuk është të tërë. Dyqani pavarur Tregtar Fiorentina është i autorizuar për shitjen e programeve të rapsodisë folklorike të televizionit të Mitrovicës. Pra, thirrni 044-820-210. Dyqani pavarur Tregtar Fiorentina Mitrovicë. Autoelektricist e Skenda, në repertuarin e këtij servisi mund të servisoni elektriken e veturave të udhëtarve, bagerave, kamionave, bën montimin e sistemit të alarmit dhe senzorve, po ashtu këtu mund të gjeni drita Xenon të prodhimit original. Post servisimit, mund të gjeni dhe anllasera si dhe alternator të gjitha llojeve për të gjitha vetura. Tek autoelektricisti të Skenda mund të bëni edhe dekodimin e kodeve në vetura dhe çelca. Ka shumë servise, por për çdo problem thresni autoelektricistin të Skenda Shqipol Mitrovicë, sepse është më i miri dhe ma originali. Para se të shkojmë me blokun e fundit marketingu të paralajmëroj se rjedha emisionit do të vazhdon deri në orën 11 apo deri në orën 23. Të gjithë ju që kapni frekuencët studion modeste të televizionit Mitrovicës, shpresoj se shumë shpejti edhe do të pajisemi me një sallë ma impozante, ma të madhe dhe shto, po prapë do të përmendi specifikën e emisionit të cilin rallë kush prej emisioneve apo televizioneve tjera e realizon, pra është drejt për drejt, jo playback. Këtu nuk knohet as pak playback, pra në rapsodinë folklorike, po është drejt për drejt. Çfarë që u them tjera? Me siguri se do të kalojnë edhe 178 emisione të tjera të rapsodisë për mes valve të televizionit Mitrovicës, natyrisht me rapsodet të ndryshme. Andaj, mos hezitoni, në lajmëroheni që të merë një pjesë këtu në drejt për drejt në studion në televizionin Mitrovicës, mund nga kjo odë. Që përkujtoj që në javën në tjetër, pra, të paralajmëroj, misionin e rapsodisë do tjetë Izet Bequku me Ilaz Imerin bra nga rajoni i Vushtresë dhe kështu me radhë. Do t'ju paralajmërojmë kohë pas kohë për rapsodet të cilë do të marim pjesë në emisionin tona. Shkojmë me SMS-a. Mirë mbrëma, thot Bahtiri me tre djemët nga Sfarçaku, të përshëndesin ty Naser dhe Shajirat në studio. Mande i vjen SMS-i tjetër nga Nipat, Liridoni, Egzoni, Astriti, Petriti, Afrimi, me shok, ju përshëndet juve dhe televizionin e Mitrovicës. Së datë ki përshëndetje nga Qunat e tu, Elmiri, Niti, Arbri, si dhe Leonardi, si dhe përshëndeset dajt e tyre. Mandej Halili, ju përshëndet shumë, ty Naser dhe shok të cilët janë rapsodë në studio. Nas Barja, po ashtu në ka përshëndetur këtu në të gjithë neve. Nehat Imeri nga Vinarci, krejt grupin e pasajgjës Sadatin, veç vazhdojnë se jeni shumë të fort. Halili, ju përshëndet shumë, ty Naser dhe shok të cilët janë prezent. Përshëndet e keni nga Aslan, nga Mitrovica. Mandej kemi mesin e radhës Agjit Naz o Agjit Bilbil, të knohë zemra për herë. Thot Beni Erina. Kemi SMS-in tjetër e roli me aburimi në përshëndes në knaqet shpirtat sonte. Përshëndet e shajirave ju knullë zemra nëse bën një këngë për shemin, kalën e kret ju përshëndet në
Ne biu nga antenat e Cernushës, ne biu përshëndetje ty dhe gjithë kolegëve aty të cilët jeni prezent pranë ekranit, të cilën jeni duke përcjellë pra televizionin e Mitrovicës. Tung nëser përshëndetje keni ismeti nga Vushtria, përshëndes Shajira, shumë maj zemra ju knoft. Sot thire na ishtune Halim Kadrin nga Shtimja, tung nëser përshëndetje veç për para. Une po këtë moment, nga këj moment të thras, pra, ftoj Halim Kadriun nga Shtimja, që se nuk e njof, po mbi gjitha e ftoj që të na bashkangjitet rrugës rapsodis folklorike këtu në televizionin e Mitrovicës. Shkojmë tek SMS-i tjetër, vëllezrit Rifati, Reshati, Nipat, Arbenin, Burimin, Abdylin, Besimi, Ardioni dhe Kusheri Shabani, përshëndesin Safetin dhe rapsodin organizatorin më të mirë në Naserin. O, falimderit për fjallë bukra. Kalojmë tek Nazi i përshëndet Muhametin Abria Metisi dhe Bajram Abria Bac Knofshit gjithmonë. Shkojmë me skenda me djalin mbas Beshirin nga Rahova i përshëndet ju e Naser dhe Musavet në studje. Përshëndetje speciale shkon për Safet Pecin. Ju lumt. Shkojmë tek Shkelqim Reqica ju përshëndet veç vazhdoni. Kështu se matë mirë tjeni Abonkongën e Agim Ramadanit kalën e krejtë sante tëngë Shkelqa. Shkojmë tek mergimin nga fshati Softa i komuna Ferizajt, na përshëndet të gjithë neve në studion e televizionit Mitrovicit, posaçërisht musafirët të cilët na këndojnë me zë të bukur. Bedriu nga Prekazi, përshëndesin ty Naser dhe grupin folklorik posaçërisht Sadatin, të cilin e ke pranë. Përshëndetje keni nga zemra për ty Naser dhe djemtë e Shajrat e Shalës, Kreshnike nga Aslan Bedia, pas Aslan, faleminderit. Përshëndetje edhe për ty. Gjevatin nga Vllahia me djemt falni Arjanitin, Arlindin i përshëndesin Afrimin. Shesivarin nga pjesa veriore e Mitrovicës përshëndesin Rapsodet nga Vllahia. Jeni matë mirë të ju lumt. Kalojmë tek Zaimi i përshëndet Afrimin e Nazin me shoshni gjithashtu dhe bashkimin me Kongën dëshmort e Vllahis. Përshëndetje TV Mitrovicë, thot Enverin nga Shala Drenicës, përshëndesim Musavet nëse ka muzikën e Tahir Sinanit dhe në dëshiron në atë mirë. Valmiri po ashtu nga Shtutica në ka përshëndetur, kemi SMS-in tjetër të radhës, pra edhe të fundit, o nëser përshëndetje për ty brebur, se dhe për këta bura, aty si po mundohen me majt gjallë këtë Kosovë, në knasë zotë i rujt, po në pedim, po a kishe mujt me thirë këta, bura ton me në i kongë Shqipe se po do këtë i kanë harru shartet e Shqiptaris, po menoj këtu për Fatmirin e për Hashimin se na ka bo Hajdar, tung Bisa Selac. Kështu ishte SMS-i në tërsi. Faleminderit teleshikues të nderuar, t'ju përkujtoj se në repertuar të rapsodve të musafirve të cilët janë prezent në studio jotë, vetëm këta, po çdo rapsod, çdo grup që vjen këtu, ne nuk ju imponojmë këngët. Pra, është rregull i prem i stafit të televizionit Mitrovicës, këta e këndojnë repertuarin e vetë dhe as pak ne nuk i prekin në repertuar. Andaj, besoj se i keni kuptuar, po ashtu SMS-at që nga emisionit tjetër do t'jenë shumë të redukum, pra ndaj do t'pranojmë vetëm SMS-a dhe do t'i lexojmë vetëm SMS-a të cilët kanë përmbajtje kombëtare. Pra, ju e përpiloni një tekst me përmbajtje sa më të fort, sa më të që thonjë me ngri gjakun, dhe ne do t'a lexojmë atë SMS, po ashtu ai i cili e ka shkruar atë SMS do të jetë musafir këtu në studion e televizionit Mitrovicës, që ta shef edhe ai vet musafiri se si realizohet rapsodia folklorike, pra në këto drejt për drejt në studion e televizionit Mitrovicës. Kjo ishte sa i përket emisionit, sa i përket edhe reportarit të musafirëve të cilët marrin pjesë në studion e televizionit Mitrovicës. Afrim, a di se diçka me thonë në i fjallë për SMS-a, ki përshëndetje shumë këngët e tua, tekstet e tua të cilët e duke interpretuar me të vërtet ka një jehon. Gjitha ta që në kam përshëndet, edhe na i përshëndesim. Na përmëndohem të edhe më ato matë mirën që është, besaj që edhe ta të tjenë të knaqëm. Pa tjetër, pa tjetër. Teleshikues të ndëruar në kanë betur edhe 30 minuta, pra deri tek përfundimi e emisionit. Ne do të shkojmë edhe me disa këngë, të cila do të interpretojnë rapsodet nga Vllahia Afrimi, Nazi, Safeti dhe Sedati. Pra, drejt për drejt nga studio e televizionit Mitrovicës, qëndroni pranë frekuencave tona.
periudhën e emisionit me raportin historik, shkojmë me bllokun e fundit, pra të cilin janë sponsor të këtij emisioni, pra të Rapsodisë Folklorike. Shkojmë Baki. Keni menduar se ku do të bëni dasmën e juaj? Atëherë ne ju propozojmë restaurant Freskimi i cili ndodhet në Shqipo, të gjitha gati, thëmë, të gjitha reprizat, se ka shumë repriza, jo ka shumë emisione, jo 178 emisione të Rapsodisë Folklorike që nga fillimi nga 12 prilli i 2007-ës. Pra, bashkimi është munduar që sa do pak juve që ju përkujtoj në ato dit tjerat me rapsot të ndryshëm nga tër Shqiptaria. Kalojmë tek SMS-at e radhës dhe SMS-at e fundit për këtë emision të sëmtëm. Pra, ju përshëndet Besi nga Deçani, jeni të shkëlqyrim. Mandej është një SMS nga Zotri Qerim Kelmendi nga Pavlani i 5, i cili na përshëndet, thot mirëmbrëma, ju lumë për emisionin veç për para, i përshëndet Shajirat në studio dhe ty në aser për zemërsisht. Faleminderit Qerim, përshëndetje për ty dhe familjen tënde. Përshëndetje keni nga Bekimi, nga Dumnica, ju lumë, ju knuft zemra, në knaq përshëndetje dhe gjithë stafin e televizionit Mitrovicës. Shkelzen Jashari nga Tavniku, i përshëndetje Shajirat në ty në aser, një kong nga repertuari i juaj. Mandej kemi djali Besmire, i përshëndetje Babin Safetin, i cili e dënë shumë, je ma i miri. Mandej kalojnë të kë përshëndetje nga Graniti dhe Nasufi nga Dobërluka, ju lumë, në knaq mas shumë të afrimin e përshëndesim. Ju përshëndet Graniti prap me Nasuvin e kanë dërguar SMS-in, Besat, Sultania, Alberina dhe Fatimia, si dhe vajzat Indiria, Samire dhe Qika e Agjit i Badeti, i përshëndesin Safetin të lumëshin durt. Kalëm tek SMS-i i radhës i Isuf Behramit nga Shqipoli, cili na përshëndet nga zemra të gjithë neve në studion e televizionit Mitrovicës. Tung juve, jeni matë mirtë në shalë e në Kosovë. Krenohemi me juve, ju përshëndet kusherira e nazit dhe afrimit e minja dhe gjithë familja u ka nga Vlahia dhe Bajri. Shaban Mehmeti nga Gjermania, nga qyteti Neved, ju përshëndet juve, Shajirat, jam të ju ngu për mes internetit, ju knovë zemra, veç për para dhe ty nasër e përshëndetje keni, është SMS me celular të Gjermanisë. Nazer Abla me agimin nga Vushtria, përshëndet Nazin dhe shokt e ti Knovshi, gjithmonë jeni matë mirët. Shkojmë tek Mironi nga Vlahia, i përshëndet kusheret e vetë Nazin, afrimin me shokt e vetë ju lumët veç vazhdoni kështu me reportarin e juaj. Ta ishin SMS-at e fundit teleshikus të ndëruar. Ne do të shkojmë me muzikë, naturisht me rapsodet nga Vlahia, të cilë do të na interpretojnë edhe disa këngë ritmike, disa këngë malësorë që, thajmë kështu, të cilat do të knasin zemrat e juaja. Vazhdoni të qëndroni me ne, jeni besnik televizionit Mitrovicës. E po mja o zane
Përfundimtare, valën e natës së mirë të rapsodisë folklorike. Edhe njëherë, i ftoj të gjithë rapsodët mbar trevave shqiptare që të na bashkangjitet në emisionin Rapsodia Folklorike, pa dyshim se do t'i kontribuim jo vetëm shtetit ton, po gjithë shqiptarisë. Andaj, edhe njëherë, një apel për gjithë 044-146-145 që të lajmëroni për pjesëmarrjen në programin Rapsodia Folklorike. Së bashku me mu, këtu në studio ishin kamermani Beqa, bashkimi në Mixpult, si dhe kolegët të dashur të respektuar në kodrë të Cernushës, të cilë transmitoj mbar teritorin e Kosovës dhe matan kufirit të Kosovës, frekuencën e televizionit të Mitrovicës, frekuencën e artë, frekuencën e cila kontribon pra gjithë shqiptarisë. Falenderit edhe bashkëpunëtorve të mi, Ramonit dhe Samisit, të cilët edhe kësaj sezone, edhe sezone së tretë, do të më bashkangjiten së bashku, do të udhtojmë me valit e rapsodisë që të sjellim sa më shumë rapsod këtu në studion e televizionit të Mitrovicës që të marrim pjesë natyrisht këtu në programin tonë. Afrim, në një fjalë për fund. Ishte mjaft impresionuese këngët të cilat, sidomos kjo e fundit, në tjetër skep që amështu, veqëm i përshëndesëm gjithë ata që në kanë digju, edhe kam rasin të përshëndes pra tja uroj edhe Ramazanin, besoj që gjithë shikus jenë kanë të knashëm me neve, dhe të knashëm dhe tjera erë. Të dhe shikus të ndëruar, kjo ishte rapsodia e 179 e televizionit Mitrovicës. Shifemi në natën e Bajramit, pra sonte një javë do të shifemi prapë këtu në studion e televizionit Mitrovicës me rapsodin folklorike, me rapsodet të tjerë, me rapsod të cilë do të na kënaqin zemrat e gjithë, jo vetëm tonat këtu në studion, për dhe juve. Me dëshirë që ju të shikoni të gjithë frekuencën e artë të televizionit Mitrovicës, me dëshirë që ju të mbeteni shëndosh, pra ju përgëzoj dhe u pafshin në emisione tjera.